Dashi. Më në fund do arrini të jepni përgjigje shumë pyetjeve që u kishin lindur. Ju të dashuruarit nuk keni për të pasur një marrëdhënie të shkëlqyer sot, edhe pse do e kuptoni se të dy palët keni gabimet tuaja. Kur të jeni në qetësi, do mendoni të flisni hapur dhe të veproni, por nuk do arrini asgjë konkrete. Ju beqarët do të rriqeni tej mase nga një person me buzëqeshje fezulluese dhe do I hidheni në krah pa menduar gjak. Në punë do ju konkretizohen disa plane, por sërish nuk do të jeni në stadin që keni menduar. Kolegët do jenë shumë para jush. Menaxhimin e parave lëreni në dorën e familjarëve më mirë. Demi. Gjatë kësaj dite do jeni me humor shumë të keq dhe shpesh të tjerët nuk do arrin t'ju kuptojnë dot. Nëse keni një lidhje do jeni sipërfaqësor dhe nuk do arrini dot ta kënaqni as tjetrin dhe as veten. Gjërat nuk do shkojnë as pak si ju I kishit menduar. As ju beqarët nuk do jeni të aftë të realizoni takimet interesante dhe do vazhdoni të mbeteni vetëm. Në punë do jeni plot energji dhe dinamizëm, por disa kolegë do t'ju apresin hovin dhe do bëjnë të pamundurën t'ju pengojnë. Zënkat me ta do të jenë shumë të forta. Shpenzimet e tepruara mund të sjellin edhe probleme të vogla financiare. Binjakët. Do jeni shumë autokritik gjatë kësaj dite përveç se do kritikoni edhe të tjerët. Nëse keni një lidhje, kjo sjellje do t'ju ndihmojë për të zgjidhur disa probleme të mbetura pezull. Rreth pasdites gjërat do fillojnë të normalizohen goxha. Për ju beqarët mund të ketë edhe dashuri me shikim të parë në momentin, por duhet thjesht të gjeni vendin dhe ambientin ku të qëndroni. Në punë imagjinata do t'ju deformojnë realitetin dhe mund të përballeni me zhgënjime. Kjo ditë nuk do të jetë më e mira për këtë sektor. Nëse financat nuk kanë qenë të mira kohët e fundit, as sot nuk do të keni probleme. Gaforja. Hënën do e keni kundërshtare sot. Gjërat nuk do t'ju ecin si duhet dhe shpesh do jeni të mërzitur. Nëse keni një lidhje, duhet I jepni besim të plot partnerit dhe jo të dyshoni tek ai. Vetëm kështu marrëdhënia juaj do stabilizohet dhe do mund të dashuroheni të qetë. Ju beqarët mund të ndesheni në rrugë me persona që do t'ju tërheqin, por nuk do të keni asnjë mundësi për të realizuar takime vetëm për vetëm me ta. Në punë do t'ju duket sikur nuk do kontrolloni dot asgjë dhe do shpërqendroheni plotësisht. Edhe financat mund të dobësohen për shkak të shpenzimeve impulsive që do kryeni. Luani. Sot do keni ide të shkëlqyera se si të realizoni disa nga objektivat tuaja. Nga ana tjetër nuk do t'ju mungojë as durimi. Nëse jeni në një lidhje, mëngjesi do të jetë paksa I trazuar dhe me ndonjë debat, por pas mesditës gjithçka do qartësohet dhe zemra juaj do ndihet mirë. Për beqarët ka për të qenë një ditë shumë e bukur e mbushur me entuziazëm. Ndonjëherë gjërat më të bukura ndodhin atëherë kur nuk I parashikon. Sektori profesional do të jetë I shkëlqyer. Jo vetëm që do ecni para me ritme të shpejta, por do t'ju dëgjohet edhe fjala. Edhe pse financat do të jenë të mira, nuk duhet të shpenzoni pa u menduar. Virgjëresha. Gjatë kësaj dite duhet të bëni të pamundurën për t'i qëndruar sa më larg konflikteve, sepse ato do t'ju apërkeqësojnë jetën e do t'ju vënë para provave të vështira. Nëse jeni në një lidhje, ka rrezik të kapeni edhe pas gjërave më të vogla me partnerin tuaj e do t'ju duket sikur gjithmonë ju a kanë fajin të tjerët. Reflektoni dhe keni për ta kuptuar se gaboheni. Ju beqarët më mirë të bëni durim dhe të prisni edhe pak kohë para se të hidhni hapa, sepse nëse I bëni sot do të lëndoheni shpejt. Në punë do jetë një ditë shumë e trazuar dhe do bëni gabime të njëpasnjëshme. Gjendja financiare do mbetet delikate dhe e trazuar. Peshorja. Ka rrezik të jeni të paduruar gjatë kësaj dite dhe mund të bëni reagime të pamenduara. Nëse jeni në një lidhje, do të fillojë një etapë e re sot, por nuk do të jetë aq e mirë sa I kishit menduar. Partneri do e ketë të vështirë t'ju ashpreh ndjenjat dhe kjo mund ta acarojë e ta bëjë të mendojë gjëra të paqëna. Ju beqarët do prisni që gjithçka të ndryshojë si me magji, por në fakt nuk do të ketë surpriza. Në punë do t'ju dalin goxha vështirësi dhe nuk do arrini dot atje ku e kishit planifikuar. As shefat nuk do I bindni dot për ta pranuar kërkesën që ju u keni bërë. Për fatin e mirë, financat do të kenë goxha përmirësime e kjo do t'ju lejojë të shpenzoni edhe më shumë. Akrepi. Sot planetët do sjellin ndryshime të mëdha për ju. Do ndjeni më mirë dhe zemra do t'ju mbushet me optimizëm.
Ndikimi shumë i madh i Plutonit do bëjë që ju të dashuruarit të mos keni asnjë problem me partnerin. Dita do jetë euforike dhe rutina do të largohet. Herë do ndjeni të lumtur. Ju beqarët do ndikoheni pozitivisht nga Urani dhe mund të keni edhe takime që do të lënë mbresa tek ju. Në punë dëgjojini shefat dhe mos bëni të kundërtat e atyre që ju kërkohen. Vetëm kështu do të ecni përpara. Do tregoni paksa indiferent me menaxhimin e financave dhe problemet do të jenë edhe më të mëdha. Shigjetari. Ka mundësi që sot në shumë momente të ndjeni të mërzitur e të mos keni dëshirë për të bërë asgjë. Fatmirësisht planetët nuk do t'ju lënë në balë dhe do t'ju ndryshojnë gjithçka. Ju të dashuruarit për një herë të vetme do i lini veten të lirë e do i shprehni ndjenjat tuaja pa menduar se si do t'i marrë partneri. Do keni edhe kurajo të flisni shumë hapur. Ju beqarët do keni ndryshime dhe takime, por nuk duhet të premtoni asgjë pa qenë të sigurt. Në punë, hapat që do hidhni mund të mos ju çojnë atje ku kishit menduar dhe në disa momente do ndjeni vërtet keq. Nëse sapo keni filluar një punë të re, tashmë gjërat do ju ecin qetësisht. Në planin financiar do keni mundësi të mira për të përmirësuar buxhetin. Britsjapi. Yjet do ju bëjnë më të logjikshëm gjatë kësaj dite dhe do i merrni gjërat shtruar. Ju të dashuruari do keni dëshirë të qëndroni sa më pranë atij që keni në krah dhe për këtë arsye do lini pas dore gjithçka tjetër. Mbrëmja mund të jetë e mbushur me deklarata të forta. Nëse ende nuk e keni gjetur personin e duhur sot, falë sensualitetit që do keni, mund të tërhiqni dikë. Në sektorin profesional do mbizotroj gjatë gjithë kohës tensioni dhe problemet. Shpesh do gjendeni në udhkryq. Me financat do keni shumë praktik dhe do dini ta mbani gjendjen nën kontroll. Ujori. Nuk do të jeni shumë të butë gjatë kësaj dite dhe ndonjëherë mund të tregojeni më të ashpër se sa duhet me personat që ju rrethojnë. Marrëdhënia me partnerin do të përmirësohet mjaft. Nuk do keni për çfarë të ankoheni sot sepse ai që dashuroni do t'ju aplotsojë të gjitha qejfet. Ju beqarët do keni mundësi të përjetoni një dashuri të sinqertë dhe shumë të bukur. Ëndra juaj më në fund do të bëhet realitet. Në punë nuk do duroni dot që të tjerët ju thonë çfarë duhet të bëni dhe do të depatoni me disa. Do keni tendencë të shpenzoni pa i hedhur syt nga buxheti që keni dhe kjo do t'i rrezikojë shumë financat. Peshqit. Në disa raste do ndjeni nën presion sot për të bërë më të mirën e mundshme. Mundet edhe të lodheni pak, por do arrini atë që dëshironi. Dita sotme do të jetë më e favorshme për ju që ende nuk e keni gjetur shpirtin binjak. Do jeni tërheqës dhe magnet të vërtet. Askush nuk do kaloj pa i hedhur një herë syt nga ju. Jeta sentimentale për ju çiftit do të jetë stabilizuar dhe pa probleme. Ruajeni këtë klim. Jupiteri do ndikojë tek financat e do t'ju bëjë më të matur. Në punë keni për të përballur me sfida të forta, por asgjë nuk do t'ju duket e papërballueshme. Para se të bëni një shpenzim, duhet i bëni mirë llogarit.